Miratohet projektligji që u jep lirin rreth 10% të burgosurve në Shqipëri me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Në draft u përfshin dhe amendime të opozitës, siç ishte përjashtimi nga amnistia e autorëve të veprave penale që lidhen me cënimin e proceseve zgjedhore. Socialisti Armando Subashi theksoi se duhet bërë çdo përpjekje për të mbyllur shtigjet mundësisë së manipulimit të zgjedhjeve të ardhshme. Është një nga kushtet tona politike në raport me këtë projektligj. Pavarësisht nga ngjyra politike, ka pasur mjaft raste kur mbi zgjedhjet është vënë dorë, në radhë parë është vënë dorë nga komisionerët, dhe sigurisht që mesazhi që duhet të japim sot duhet të jetë shumë i qartë për të gjithë. Ne jemi përpara zgjedhjeve të përgjithshme, janë zgjedhje shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Me argumentin se është jashtë kompetencës së projektligjit, komisioni nuk mori parasysh kërkesën e deputetit socialist Tom Doshi, i cili kërkoi reduktimin me 2 vjet të masës së dënimit për të gjithë të burgosurit. Unë për veten nuk jam për 280 vjet fakir aty, pra amnistia nuk ka moral. Amnistia ka bë amnistia Greqia, ka hap burgjet, ka nxjerr gjithë shqiptarët. Ka bë Italia. Pra dhe ne sot na takon detyra jonë është që ne bëjmë amnisti. Propozimi që bën zoti Doshi është i kundërt me projektligjin, me atë që po diskutojmë ne. Dhe në këtë pikë po, dhe në këtë pikë gjëja i ka përcen kufit e këtij komisioni. Gjëja mund trajtohet në negociatë politike midis palëve. Votimi në tërësi i projektligjit mori miratimin e deputetëve të mazhorancës, si dhe votën kundër të deputetes Sermonela Felaj. Mos pranimi argumentave të saj u pasua nga replikat me demokratin Strazimiri. Diti se çka kam çuar unë email tona ke parti tani? Mos fol kot. I ka të dy ato. I ka të dy ato, më thua mua Bolti.